Fituesi edicionit të parë të Ferma VIP, Dionis Biba, ka ndarë ditë tashme një foto që ka prekur ndjekësit e ti. Ai ka vizituar varrin e nënës. Nëna e Dionisit, Maria, është ndarë nga jeta 2 vite më parë. Gjatë qëndrimit në Ferma VIP, fituesi ka treguar se si ka thyer rregullat e dënimit të tij në Angli për të qenë pranë nënës në momentet e fundit të jetës. Po ashtu, Dionis Biba e ka përjetësuar nënën e tij në trup, duke i dedikuar një tatuazh portretit të saj në krahëror. Çmimin e madh ja dedikoi nënës time që nuk e kam gjallë. Gjatë sfidës, vetëm imazhi nënës time më shfaq para syve dhe më ka ndihmuar. U bë forca ime, tha Dionisi pas fitores.